Edhe me një moment të caktuar erdhi, domethonë, zotri Izet Mexhiti, edhe e din kolegu, ai e tha troç, ne kemi marrëveshje që të miratojmë ligj. Edhe ajo ka qenë, domethonë, një shtysë për grupin profesional që të filloje me punë edhe të nxjerrë zgjidhje. Kështu ka qenë realitet. Pra, Domethonë, keni pasur mbështetje nga jo, zoti Mexhiti si zëvendëskryeministër apo? Ai erdhi te grupi i punës, e di kolegu edhe tha shifni tha ne kemi marrëveshje politike të miratojmë ligj për këtë punë. As rregullore, as rezolutë, as akte nënligjore, ligj të dedikuar për përfaqësimin adekuat dhe drejtë. E din kolegu, prej këtu veç filloi të punohet, ka pas disa variante, jo, ka pas... Po, tash, shiqo, ka pas variante pastaj, disa variante janë shkëmbyer, ka pas komente, kështu edhe kështu është ndërtuar, domethonë kjo.